Mirëmbrëma të nderuar miq dhe miq tek jeni ardhur këtë të premte në familjen e madhe të radio televizionit. Ora ju shoqëron emisioni çdo fundjavë Glamour Zone. Është ky emision që xhirohet në limuzinën më të madhe të mundshme, më të madhe që gjetëm në gjithë Shqipërinë dhe Kosovën dhe përgjithsisht pranë meje qëndrojnë vajza shumë të bukura që se që bëj, po çfarë s'në tregojnë për jetën e tyre, për karrierën e tyre. Besoj se i njëjtë do të jetë edhe rasti i sotëm. Kam ftuar një vajzë e cila është me të vërtetë shumë e talentuar, është shumë e bukur dhe pasi e njoha edhe personalisht, është edhe një shpirt shumë i mirë dhe edhe i ëmbël. Kisi me dini. Ç'kemi? Po mirë se vini. Mjëse të gjitha. Si po të duket njërë kjo ambienti? Shumë bukur, më pëlqen shumë. Ka një që tani, muat ftuarit, zakonisht, kush vjen ulet këtu, e marrin me frikë. Pse me frikë? Po e marrin me frikë, thënë, po ti bën lloj-lloj pyetjeshe, po na vën siklete, ti si ke marrë? Jo, unë e kam marrë me sportivitet sot jam shumë. Zërë se kemi dalë të dyja për qef, po pim një gotë shampanjë dhe do bëjmë mua bejt e femra. Të tjilë të ftuar më duhe, më të tjilë të ftuar duhe, ja, gotë të tjila. Si nisi 2021 për ty? Nisi... Nuk është se nisi këshu si me frikë, se nga gjithë njërëzit, nga gjithë kë vit, i të mërshëm. Nisi shumë bukur, shumë mirë me njërëzit e mi të afer. Me projekte të reja që akoma nuk e kemi ndërgjë të flasim. Shumë mirë, shumë qetë, shumë bukur. Shpresojmë që gjithë këtë vit të jetë kështu prapë. Kesti, synimet e tua për 2021-in. Besoj se duke marrë mësim nga 2020-a, e kemi nisur të pak të disa prindesh 2021-in me disa goals. Cilat janë të tuat? Atëre, si fillim normalisht të karriera. Po. Si fillim dua të tregoj më shumë për Casey-n, sepse njerëzit janë mësuar akoma të shohin si modele dhe nuk janë mësuar akoma të shohin Casey si këngëtare. Edhe kjo është ajo. Dua që ta kuptojnë që jam këngëtare, nuk jam modele ose fotomodele. Kjo është e para, synimi i parë. Edhe mbaroj të shkollën këtë vit, jam në fit fundit. Shkot lart, edhe këto të dyja, nuk kam gjëra të tjera. Besoj se synimi i parë do ndiqet nga punë. Pra i bie që duhet të publikosh sa më shumë projekte. Sa më shumë punë, domethënë ai është synimi im për këtë vit. Ndonjë projekt për shembull që mund të kesh gati apo ndonjë datë publikimi? Nuk kam datë akoma, por që kam një projekt është i mbyllur, është gati. Tani vetëm pritet që të lançohet. Por kaq do mund të them më shumë, mund okay, të tregoj. Okej, vetëm ajo që duhet të di, solo apo bashkëpunim? Është bashkëpunim. Domethënë kam dy projekte, njëri është i mbaruar dhe tjetri është duke filluar. Domethënë ato hapet e parë të projektit, por që vaji së shpejti me klipe. Normalisht me klipe. Mezi po pres. Kur mbrëm po kërkoja për ty, po shikoja me vëmendje lajmet që qarkullonin në internet, përgjithsisht ishin pozitive. Se nuk e di se pse, mediat e kanë zakon që nuk flasin në mënyrë pozitive. Nuk e di pse, ti bën përjashtim. Më pëlqen ndër të tjera transparenca jota. Kishe thënë që unë në të gjitha fotot e mia përdor Photoshop. Vajzat e showbizit, unë i njoh, ti i njeh, të dyja e dim që të gjitha, absolutisht të gjitha përdorojnë Photoshop, por kur vin këtu te unë bën se të ndershme, nuk e pranojnë dorë. Ti e pranuar publikisht, pa. Përveç kësaj, cilat janë dhe tre sekretet e tua që publiku nuk i di për ty? Tre sekretet. Okej, okay, kjo është përveç kësaj. Ndoshta okej, okay, kur dalin foto në Instagram, nuk kemi si çemi përballë. Besoj se kjo është një plus për mua, sepse shumë njerëz më thonë që jam e bukur live. Atë do të them. Jam e bukur për shumë. Edhe në foto nuk dal ashtu, ndoshta nuk kam aq fotogjenike, edhe ndoshta nuk dal siç jam, edhe mënyra se si kapem fotot mund dalë dhe më e gjatë, nuk jam aq e gjatë sa dal në Instagram, por që nuk jam as e shkurtër, jam aq sa duhet. Mesatare. Kur vesh taka bëjmë shumë e gjatë. Siç jam për sot. Dhe treta? Dhe treta po sekretet.
nuk e di, nuk kam ndonjë sekret tjetër. Këto kaq janë këto të foto shumë shumë. Okej. Okay. Ishte tema e tillë. Nga babi, pa. Nga Sabiani, cili është një sekret që ti ke mbajtur nga ai? Qofti vogël, qofti madh, qofti gjatë adoleshencës, çrëndsi ka kjo. Një sekret që ti ke mbajtur nga ai dhe ai akoma nuk e di, por do ta zbuloj në këtë puntat të lamurzon. Sekret nga ai? Që nuk e di. Tani gënjeshtrat bardha kemi thënë të gjithë. Të them të drejtën, jo nuk dua të dalja e vajza shumë perfekte që nuk mban sekretin ndaj prindërve, por shoqë zotit kam një lidhje që nuk besoj se e kanë shumë me prindrit. Aq më tepër si me mamin dhe me babin. Domethënë, jam ajo lloj vajze që nuk shkoj të tregoj direkt shoqeve, por kam preferuar më shumë të tregoj babit, sepse fundja okay, edhe shoqet normalisht i kemi, kështu që tregojmë, por që preferoj gjithmonë të tregoj çdo gjë, sepse fundja nëse mua më ndodh diçka e keqe, është i pari që do interesohet për mua dhe normalisht siç na duan prindrit, mua do shoqëria. Dhe nuk kam preferuar që të mbaj shumë sekrete. Normalisht, kur mund të kem qenë më vogël se e kemi kaluar adoleshencën, nuk kam aq e vogël, mund të kem qenë sekret në budallik sikur në një pëlqim ndonjë çuni për shemb, në një diçka e tillë, por që ja kam thënë më vonë, oba shikoj se po thjesht kanë qenë pëlqime të moshës. Edhe të thë, dakord, i pas keni marrëdhënie aq të hapur sa që i tregon babit edhe djem që ke qef. Po si reagon ai për shkak? Se jo, o ban pëlqen, për shkak është i bukur, i pashëm, kaq kështu gjëra. Dakord, po babi zakonisht si reagon se baballarët janë ha. Kush është familja atit? Jo, studion. Babi nuk është kështu, babi më shef i arkesh, qesh, është shumë të ditë, që në më thëmë kur më kujtonë. Bëhet pak, tani bëhet gjelos të më drejtën, se normalisht të jam, është mosha e tjilë, që po rrita. Edhe, jo gjelos, do me thënë thotë që, wa, se po rrita, dhe kërëse si kur do miki, nuk e beson. Por që, pa me rrasë nuk do t'i i kur, gjithmon me të. Nga merë më të për kritika, nga babi apo nga mame? Kritika nga të dy, nuk, do të thënë nuk është njëri që bën më shumë kritika, por nuk para bën kritika. Preferojnë që, okay, të pëlqen ty ose je mirë, nuk më thonë. Ta thënë si këshill të ëmbël. Po, bravo. Që gjithmonë që unë them, ah, pas ke diçka këtu për shemb, ta kuptoj vet. Nuk pa. E thon si kritik që shikoj se këtë ke keq ose nuk e në rrugën e duhur për shemb. Vetëm se është diçka që babi gjithmonë më ka rritur me atë lloj fryme, duke më bërë shumë moral. Domethënë moral për jetën. Ka qenë ai lloj prindi që ne kur bëjmë një gjë me makinë, ne kemi një orë gjë me makinë dhe kemi një orë moral. Dhe ka qenë një mësues. Domethënë ai vetëm më bën morale, nuk është se më kritikon ose që thotë që shikoj se ke gabim për këtë, pa i më mëson, më tregon dhe unë që të marr rrugën më të duhur. Kjo është një lloj talenti pa parë që kanë këta prindrit tan tani, këtë pjesën që nuk të bën kritika, po ta thon ëmbël. Ëmbël, po i bire të qartë. Dhe ta han shpirtin me të mirë, një të ma bën edhe mua mami dhe për shumë e di unë që mund të isha gabim për shumë, dhe ma thoshte kështu me stil. Ti e rritur, ti e di vetë, dhe mami ka shumë besim të ty. Kur ta thonë këtë kam shumë besim të ty, o bërë, e di. Kesip, që me nduria me madhe që ke bërë në gjendje të dehur? Në po më duke shë ashtu tipi goce, po një gjë dhe ta kesh. Ose një kujtim të lezetshëm. Që me nduri... Nuk është kam për të qëndryrë, po dhe kur jam dehur shumë, kam qëmë prapë me babin. Nuk është e kam pas... Nuk jam ai lloj tipi që... Nuk e di... Te kjo puna e pijes, normalisht edhe kam pjerë pak, por ja i shumë sepse nuk e kam shumë qef alkoholin. Nuk kam bërë të qëndryrë, ajo nuk kam bërë. Ok, një budalik për shembull që mund ta kesh bërë para babit në gjendje të dehur. Pra kjo është, nuk kam bërë budalë. Fare. Jo, thjesht mund të kemi qeshur, mund kemi... Ka, që i dhe gjyra është me shaka, sepse dhe babi kur pinë është e njëri më i mirë në botë, edhe unë i gjati, normalisht jemi njësoj. Kjo është, se në lidhe mi tërkohën të studio, me qunga që punojnë të studio, dhe... Budalë i që mund të kemi bërë aty me të qeshur, ja, me video që mund të kemi hapur,
tosha, ka kështu, po jo që me ndurira të mdhaja. Kjo është ajo që përgjithsisht kishë kupton publiku tek vajzat e bukura dhe që ishe në Instagram dhe që janë dhe këngëtare shumë të mirat, por shumë premtuese në të ardhmen. I shohin duket, gjithçka duket perfekte, duket sikur dalin, bëjnë namin, deng, teje, denë. Jo, dalë, jo se nuk dalë, por shumë nuk... Po them që s'de, po e mendojnë do me thënë sikur se shef derën e shpis një herë, kështë ndryshim. Ja, urdhra. Tipike vajzë e shtruar për shtëpi, vetëm me mamën, vetëm me babin, sekretet. Vetëm në studio. Vetëm në studio, sekretet ja dhe mamën dhe babit, tha. Ato ma duan të mirën, cheers për këtë. Gëzuar. Unë kam një sfidë për ty. Okej. Okay. Tani, besoj se ti nuk e di, a i lexon komentet negative? Të dhem të drejtën, do një herë dhe i lexoj, ndo një herë nuk i lexoj, sepse... Sa do që mund të bëjmë kotë si kur nuk në ndjenë për publikun, këta që në keni na, do më thënë. Prap të njërë është ajo këtu që... Kurizitet. Që farë kanë shkruaj, dhe përta shofë njërë, dhe... Me raste, po me raste jo. Është një ndjesie pa shpjegueshme, për shembull që ti e di që do ta lexosh një gjë negative, do ndihesh keq dhe prapë shkon edhe e lexon. Pikërisht. Kjo është. Okej, në komentet negative e kemi si rubrik Glamour Zone, do t'i lexojmë pak më vonë, po un po të them. Fillimisht që ndër komentet të ndryshme, thuhet që ti je pa talentuar. Po. Do t'i kthejmë përgjigje më vonë kësaj pjese. Tani. Unë do doja që ta vërtetonim pjesën e talentit tënd. Po. Do doja që të më këndoje diçka. Oh, kjo është... Për shembull. Live, Casey, unë kam dikute 3-4 alternativa, për fillim me të parën. Okej. Okay. Kemi parë këshu bukur me babin, me sildin e kafur e grimuar. Si do këndon të Casey me Dini një këngë populore? Ua, në është nuk di unë. Kjo është që diqme. Se pësojnë. Së shfarë të rrëma ime, s'kam lidhje farë. Nuk është asë rrëma ime ta digje, po thashtë të tentoj. Nuk është farë, ma di kam qënë njërë makinë me babin edhe ishte një këngë R&B dhe nuk e di se si merë dhe kotë pa lidhje dhe bëra një lullje, një budalli dhe babi. Ua, tha mbaj këtu, dhe shumë qa bëra? Ua, tha si këndë apë ashtu ti, dhe shumë qa bëra? Tha bërë si popullore, jo, dhe shumë të shdukur ty, po nuk... Nuk jeti popullore. Spara, jo. Okay. Sa dy që nuk i di gjem këngët popullore, të luta mos më zgënje këtu. Të gjithë... Të gjithë e dim këngën e një portokale moj. Okej, okay, atë di si dhe unë. Okej. Okay. Në një portokallë moj, të ndalla, si është ndalla unë ty, lullet të limonit moj. Ka është di unë? E dyta, si e këndon Casey një këngë të Noizit, këtë duash ti? Okej, ministrion e gjabonu më plako, na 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 na
Mirë, tani, unë e di që ti këtë, që do të them unë, e di. Si e këndon ke si një këngë të Sabianit? Është njëri del shumë me kaçurrela, ka një 20 vite, se di a një. Se njëm, kush është? Si e këndon ke? Do vdes nga për ty, e om nga dashni, se mërën ma ke marë, si me magji. Ua më ka parë në dritë të sërë, nuk se ura më ka ndonë. Po të këndoj aty. Oh my heart. Dhe fundit, si e këndon Casey, kujdes. Qarë është kjo? Një këngë të stresit. Si di këngë të aty unë? Pse e më përmi këngë të onë? Më falë. Nuk e dje atë në këngë. Asë një këngë? Jo. Jo fanse, po të njërë shumë në kështë dëgjuar. Po pra, si janë fanse muzikës. Ah, okej, okay, mirë. Po që e dole mirë ti. Po që më like. Okej, okay, po një këngë të ndën. Këtë duash ti? Po thjesht të vëm një qika të. A është një soj? A, që e regjistrimi? A di ti të këndosh, po më prende, po ta bëjt gjithë këtë. Okej, okay, tani të këndoj Alon, unë Alon. Alo, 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 gjel telefonit, u me tani zonin. Alo, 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 no, no, yeah, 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 yeah. Kush nuk ka besim të kjo vajz, e ka klipin, e ka edhe këtë gjyrim të Glamour Zone. Shui që? Shikojni. Gëzuar më tërsi a dole me të kësës. Shë falimin dhe. Dhe tani du të kalojmë në të rubrikën që o sot se dëshuroj.
Pyetja hot. Ndjekim siglën. Mendoj që shumë e kohëshëm ta bëj këtë intro në pyetjeve hot. Dhe më thënë nuk më doli nga parashikimi dhe kisi njëse që gjithë ftuarit e mi që sa pas pecat e rdeja pas tiri. Oh, oh, oh. Jemi gati? Gati, jemi gati. Kisi, po hy drejte në tem që më sfilohen të një në këte ande fundi një dhejt. Një drejt. Drejt. Po mirë drejt. Në një lidja. Ja. Oh, jam në lidhje me muzikën, me talentin që më ka falur zdoti, faleminderit. Qum, një qum, pa leja ta. Ja. Ja. Qëfar duhet këtë një mashkull që të të pëlqit? Qëfar duhet të këtë? Mm-hmm. Okej, okay, e parë një tjetë sinqert. Ba, shumë sinqert. Mm-hmm. Dua shumë sinqeritetin. Tjetë serios, të punoj, do më thënë, ta dashuroj punën që bënë, do më thënë, jo të bëj një punë që nuk e do. Këto janë, do shte tre parime, që më thënë, më shumë. Cilën nga këto parime, nuk ka patur i dashuri të fundit? Nuk kam patur një të dashuri të fundit. Pra ndaj, a pjete me spes që të thoja unë, s'ma e nuk mua. I bje që ti s'ke patur asë një lidi, asë një herë një jetën të ndë? Po dhe s'kam patur. Lëri këto e edhe tani. Oh, e tam, jemi mua bed goca shkëtu. Po, pra. O, lirë shumë, unë ti, maksimumi gjullu të kamera. Ka. Dhe gjithë Zhipëria. E bëjmë shumë e kështu. E kështu. E kështu e të gëzuar. Gëzuar si ke qëndi mirë. Gëzuar. Mirë se ma dhe i në gjithë përgjigje se. Jo rëtullu aspecit, po prit, presim. Okej, okay. Shfar pune, për shëmbu, mund të bënd të partnerin të dhe. Shfar pune? Jemi artist, inxinjer. Mendoj, dhe ishte më mirë artist, sepse do më kupton të dhe mua më shumë. Mendoj se dy artista e kupton njëri tjetërin. Jenë shumë qelë, bro. Jo, e ka menë e sa... Jo, e di se kam babin. Jo, si babin, po prit. Po thoja, prit njërë, me në përshet mami këti intervjist, po, futa shërën shpi, që po bërë? Po thoja, meshkuj që janë artist e kanë mëndi po, shumë sa ndek ti në për femrat të tjera, të një t'i kështu e të partnerin. Po nuk e ndu. Dhe më shpjegot po. Shlije ka kjo punë me babi. E që babi, nuk ishte bitë farë të më poftarë gjë. Tani, që të them, kam shumë vlera dhe nuk besoj se do ketë nga këto dhe gjërash. E ka në gjak, me ka në gjak. Me, kemi, me të dëgjuar e kemi. Edhe unë kam dëgjuar. Nuk e di, në ndërë të dhe më mirë që ti ishte artist. Nuk e di pse kam këto dhe vendimi, por... Ndë njërësit e thjesht, do më thënë, me shumë të thjesht, ose biznesmena, nuk e di nuk... Se çka një gjëse sinqeste. Kur vjen momenti, e, kur vjen nuk e di, nuk e di. Kur vjen momenti që të krijoj atë lidhjen e parë. Kur vjen momenti të shohim se kush ato lidhjet e parë. Do të thënë deri tani. E ka ngelur pak si në derë. Është e përkushtuar në muzikë dhe në shkollë dhe në asgjë tjetër. Kesti, cili është budallëku më i madh që ka bërë një fans për ty? Ka kom kartë nga mbrapa. Si të kartë tani? Ishte shumë e frikshme, se edhe tani që po e mendoj po dridhem. Ka ardhur nga mbrapa, kam qenë me disa shoqet e mia në një lokal dhe nuk e di një moment dal jashtë dera, nuk e mbaj më se çfarë kam qenë duke bër. Dhe vetëm kur vjen nga mbrapa dhe më thot, "Ma bëu kështu." Më thon, "Nuk thot as të lutem, mund të bëjmë një foto apo si thjesht preku?" Më preku, më bëu kështu me gishtë dhe më tha, "Ti ke histi?" Ishte shumë e frikshme sepse normalisht ose donte që të bënte një foto, pse jo? Jo një, po dy. Dhe ishte shumë e frikshme, më tha, ti e kisi, po, po mirë, tha, mund vish pak me mua, dhe shumë ku të vi, ngele i rëtha shumë, po. Dhe nuk e mendova që dhe ishte një fans, normalisht, dhe ishte mendova mund t'jetë në një miku im, ose dikush që më nje, dhe ka nevoj për diçka, nuk e dis, në ato momente ngella kështu, edhe unë po hece, dhe shoqet e mia më thonë, hajde ikim tani, kupton? Edhe ky që vjen nga mbrapa, dhe gati një orë na ka ardhur mbrapa nesh dhe nuk kishte. Ti gjetë një taksi edhe. Jo, e vërtetë ishte se do unë isha te me kapele dhe ishim në kë, ishim dalë më shumë kështu për hece. Nuk e di pse. Më të si e hoqë qafë pastaj. Pastaj erdhi babi, normalisht me makinë, ne ikëm në shtëpi, po ishte shumë e frikshme. Shumë e frikshme, sepse mendova ka shumë njerëz
që mund të jetë të smur, nuk e di atë. Në fakt nuk e dihet në këtë kohë që kanë ardhur edhe ky problemi nervor që ka shkaktuar pandemia te njerëzit realisht domethënë i ka bërë shumë të frikshëm. I ka bërë më të frikshëm. Dalim nga këto se duhet të heq këto energjitë negative këto. Ata ne dëshirojmë të mirë. Ta mbajmë atë vibe-in lart. Kam ardhur në pyetje më provokative dhe më naj. E jam infektus. Tani do vjen edhe unë. Kush rrime mua më shumë se gjysore? Mashkull, femër, fillon me ton. Ja. Thuaja, ose do arë specin këtu nuk kam më toleranca, do me thëmë vini moment. Ato se haj unë. Ato se haj. Ok, cili është mashkulli më famshëm që të kanë gatsmuar? Dhe prit, prit, mos tuaj thjesht më kanë gatsmuar. Emër, mbi emër, mundësisht këtë faqe në Wikipedia. Ua, njëri që më ka gatsmuar, po. Kemi, kemi në shumë, është Niki Jem. E Kolumbiane? Që ka, është ai që ka bërë këngën e botrorit me Will Smith edhe me Eraj Strefin. Po më duket se... E ka ngasmur, po do me thënë, aji e një vajzë, është të kjo nuk e njefë shumë. Unë nuk e njërë shumë. Okej, okay, tani për kuriositetin tim, pa. Edhe të publikët normalisht, po unë për timin një herë, dhe nga të rëkosh një mesaj. Unë të të rëgoj me në qefë se kam blenë sinë. Do me thënë, jam sekund, pa po direkt. S'keni falë fare vetëm e letët nga të smonta dhe e lesi? Ku ta të regoj? Te kamera këtu për balë. Pritë. Këtu? Mhm. Ja. Ja. A duket? Po, duket. Që ka shkruar? Një zemër më ka që. A që? Po një zemër, po këshu bujnë këta që ti këthesh përgjigje dhe po së taja. Ja. Ashtë... Snuk. Thuaj, jam e era orë thuaj me vaj e me u thotë. Bravo. Ku i gjeti, a i ti për këtë numërë? Më thej që ti nuk është se këdhe në shumë intervista. Këtë vit, kjo është e para. E para. Halim dhe të shumë. Gjithë se unë duat të di, ku është intervista që ti e ndjerë me në siklet? Më zbë të fuash të. Jo, dhe ty jo farë. Unë jam si në shpi këtu. Unë jam super rehat. Të të gjitha intervista të thëmë drejtën. Nuk duaj që të ndjerë di halë të kujtë, por nuk kam që vetë vetë, ja. Nuk kam shumë vetë vetë, janë ndoshta edhe pytjet ose edhe personi që më ka marrë intervjistë, ndoshta mund të këtë qënë... Jo shumë e rehatëm, nuk në si ku se ta shprej. Nuk të ka bërë të ndihesh në 100% jo, komanda? Jo, farë, farë. Për shumë po kush? Nuk të thëmë kush, po gjithë, po unë ato 3-4 intervjista kam, nuk është se kam shumë, të gjitha intervjista nuk kam ndihë mirë, të gjitha. Nuk të thëmë pjërën. Përve se këtu e njësëm 2021, jo, jo, këtu... Ndje më rëtër shumë. Kështu i bashkëta të zemë. E shala, zonë. Kisi, cilë është person e fundit që ty të kalën shqie të hidhur? Dhe pse? Shqie të hidhur. Tere. Ndoshtë nga shëqëria, por më bëtë fjallë ta njëherët, më vonë. Ka kaluar shumë ka. Shëqëria, këshu... Sa shë the me vajzash, dhe më të budalishe që mua nuk më përqenë fare. Të që në përnjitin për herë. Që bëj kotën që s'më pëlqejmë, po sa do të jem prapë të këto muhabete, sepse kështu jemi ne vajzat. Person specifik nuk ka, po që është një person. Nuk ka rëndësi, sepse nuk do atë japë rëndësi. Kjo është. Është person publik apo jo? Jo, jo, nëse fare. Nëse nuk është publik? Jo, fare. Publiku do? Nuk ka që duhet. Pikërisht. Okej, po personi fundit që ti ke lënë shihet i hidhur, dhe mbase ka qenë aq i guximshëm ose guximshëm se ta ka. Unë? Ndoshta nuk ma kam thënë, ose ndoshta nuk kam lënë shetive. Atë kam shumë e ëmbël. Atë e di, po më lë mua ta the. Jo, që je, je, e shohë. Atë kanë ndodhur ndonjëherë që për shembull të të shohin në rrugë dhe të thonë si fare si në Instagram. Më ndodh. Jo për mirë, për keq. Jo, ja, më ndodh për mirë. Mendoj për mirë sepse unë në Instagram dal shumë e madhe. Normalisht edhe make-upi, edhe fotot që si bëhen. Ka dal ndryshimi gjitha më gjatë këto gjërat, Photoshopi çik kështu. Por sado këto gjërat janë për mirë, mua më thonë që janë për keq. Ti nuk duhet të bësh këto foto dhe të lyesh keq shumë sepse je shumë më e mirë pa lyer dhe përballje akoma më e bukur se në foto. Në fakt po, nuk e lyer shumë sa po mua më pëlqen.
ke qenë ndonjëherë në rrezik për jetën? Au. Jo, sigur. Ka dash Zoti dhe deri tani jo. Cila është skena më të mëshme që mund të kesh parë, rastisur, ndodhur dhe ty të ka të ndarruar, të fiksuar? Skena të mëshme. Mund të them që kam qenë një herë në makinë dhe kam parë një aksident që ka ndodhur para. Do të thonë, ishte shumë gjë e frikshme sepse nuk kishin çfarë të bënim as ne për të lajmëruar ambulancën ose disa njerëz sepse ishim vetë ne në trafik dhe ishte shumë gjë e tmerrshme. Nuk dua as ta kujtoj. Do të thonë, ne në trafik, makina para aksident dhe trafiku mbrapa para dhe ku do ke lënë ambulanca? Dhe ishte shumë gjë e frikshme. Më duket sigurisht unë aty. Unë e kam parë atë skenën. Kështu gjërash nuk dua të kujtoj. Ishin mirë. Ishin më kështu. Ja bëj të pyetjen e fundit shumë. Ne pastaj kalojmë tek të tjerat. A ke qenë ndonjëherë në depresion? Në depresion? Nëse vetë në depresion. Nuk kam qenë ndonjëherë në depresion. Asnjëherë. Mundohem të marr gjërat me shumë sportivitet dhe nuk e vras mendjen shumë, të them të drejtën, të tregoj diçka që njerëzit ndoshta do të thonë, po kjo, unë nuk mendoj fare. Mendja ime është komplet. Mendja. Ja, nuk jam as bosh, por unë nuk mendoj fare. Domethënë, jam shumë e qetë. Domethënë, kur zgjohem në mëngjes, mendoj vetëm që dita të shkoj sa më mirë, vetëm me pozitivitet, nuk mendoj asnjëherë për keq. Besoj shumë në Zot, ndoshta kjo më ndihmon. Pyetja më bombastike e mundshme. Okej. Uasim pa. Okay. Dolëm, dolëm nga rubrika pyetja hot. Ja dolëm. Kjo ishte. Kjo ishte. Po sigurisht, është okay. E morë kesin telefon sot, para ditës dhe i thash dëgjoj, do kur të jemi te rubrika pyetja hot, mos u keq kupton nga ajo që shef në ekran se gjithë njerëzit mendojnë u kuçi bën kjo i ngacmon me lëllë pyetje ndjen njerëzit në siklet. Atmosfera në limuzin është komplet ndryshe nga ajo që duket në ekran, e vërtetove? Po. Nuk ishte nuk është zona që të më atrashë. Jo, fare. Ne kemi dalë për qef, pra. Ne kemi për qef këtu. Pikërisht, tani do të fillojmë me sikletë. Dalim nga pyetjet hot. Së bashku me Casey do të kalojmë në një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish në limuzinën e Glamour Zone me të tjera lajme shumë të bukura. Një rubrikë e pandashme emisionit Glamour Zone, ashtu siç edhe ti mund ta dish, janë komentet negative. Pra, artisti i ftuar lexon komentet negative te kamera përball i përgjigjet. Gati? Kemi një 4 komente, por ti nuk është se kishe shumë. Okej. Këto ofendime të zakonshme që i bën vajzat, nuk kishe. Bravo për ty, mother. Ky është komenti i parë dhe mund t'i kalosh vet. Ha, pra ti lexoj unë? Lexoj, po. 18. A ç'a bën këto moshat e reja me këtë make-upin? Po, e mirë, por me krahasim me fotot e Instagramit nuk ndrysh, ç'a thot më? Po, mëso më herë ç'kruhesh. Ç'keni këto? Tek fotot njëri tjetër, okay, nëse thot zgënjim, thot dhe nga filtrat. Ideja është që ti aty në një intervistë që ne kam shkëputur këtë koment, ke qenë 18 vjeç dhe dukesh më e madhe, nuk ja është e bukur se filtrat rregullojnë etj etj. Edhe një intervistë dukem keq. Kjo është. Po tani çfarë si ka mundësi që jetë 18 vjeç? Si ka mundësi? Po tani dhe make-upi. Edhe si është muhabeti i shkurtë, se nuk dua të zgjatem shumë me këtë lloj komenti, me që nuk të pëlqen, mos e shih fare. Ashtu. Kështu, shumë e qartë. Tani kalo tek tjetra. Po. Babo sa fort. E sa dëngla kanë. Tani pësemi kështu, tani çpata. Të dinim për gostur, të qetë, kur bëre. Ndoshta është edhe kjo mania e njerëzve, sepse kur na shohin si persona publik, a do thonë, mos e ka shumë, i ka pika, nuk dua se jam bajse mirë. Edhe ndoshta kjo është, po mua kush më nje, kush më nje e din se si jam. Ju që nuk më njihni, nëse se do më njihni, do e shikoni se që nuk kam fare. Sa këtë fare më i vajzë, lastit. Pas 4 minutash, më ngritë nervat. Mu në verit. Tu në verit a unë. Me
sportivitet. Ta marrim më kështu. Atëherë, marrim sportivitet. Mos e shif më fare, mos më shif më, as më ke qef. A do të vë rita? Bëj skip edhe. Ah, shkruaj komentin e fundit. Po, tipike atyre vajzave që ja ndërtojnë të gjitha prindërit gati. Atëherë, se kjo ishte... Tu më ndole fix në shtetë. Tu më ndole fix. Atëherë, ku ka gjë më të bukur se ti kemi gjërat gati dhe shoqëri zotit ti kam gati, por në qoftë se nuk do punoj, atë gjërat që janë gati nuk s'bëjnë më, shkatrohen. Prandaj, falenderoj zotin, prindërit, pse duhet të kesh inat? Ka një gjë që njerëzit e kish kuptojnë që fakti që një vajzë, për shembull, në rastin tënd, i ka gjetur disa gjëra gati. Unë konkretisht e konsideroj që fat është gjë e bukur shumë, sepse diçka që është tashmë kaq ti mund ta zmadhosh dhe ta bësh sa ke dëshirën. Pra, një njeri me vizion po flasim, një njeri për tac, po edhe kjo gjë do pun, pra ti nuk është se po rri. Sa do të kesh gati, nëse ti nuk punon, nuk do arrish atë që ti dëshiron. Kjo është e gjitha. Dhe në përfundim, un pa shumë komente dhe nuk po i nxjerr të gjitha nga para tek e fundi, çfarë për të thënë njerëzve që thon se ti je pa talentuar. Anjë. Kjo është një pyetje shumë e bukur, kjo më pëlqeu shumë. Atëherë, unë kam të trashëguar nga prindërit. Normalisht kjo shihet se e di më të gjithë kush është prindi. Një gjë e bukur që njerëzit nuk e dinë është gjyshja ime që unë nuk e kam njohur kurrë, që nuk është më normalisht. Ka qenë soprano. Pra nga gjyshja tek babai dhe tek ty. Vazhdon trashëgimia e talentit. Shalla dhe unë. Jo, shalla dhe ti aty e kemi parë ne që ti ke. Ke brum, ke brum. Okej. Okay, ja dolem me më smirje dhe komenteve negative. Tani të kalojmë te një sfidë tjetër. Patit, që mos t'alëm kështu vetëm pyetje përgjigje. Okej. Okay. Sfida ime për ty, jo e fundit, është. Kemi një quiz që quhet sa vlerëson ti vokalisht. Unë do t'i jap emrat e disa artistëve. Okay. Njohur shqiptar dhe do më thuash me çfarë note i vë vokalisht sipas mendimit tënd. Okej. Okay. Sa vlerëson vokalisht Elvana Gjatën? Se jam të 1-10? Po, normalisht 10. 10. Sa vlerëson vokalisht Kidën? Dhe Kida, 10. E ke dëgjuar live se prandaj Kida. Kida. Live, nuk e kam dëgjuar live, por sa e vlerëson vokalisht Morena Tarakun? 5-6. Ok, aty. Po pse ka shpa? Po nuk u pëlqen. Sa e vlerëson vokalisht Getinjun dhe Mozikun? 7. Ku mendon ti se çalojnë ata? Po më shumë duken si refera, ju këngëtar. Kjo është. Vokalisht? Vokalisht. Kesi, si e shë vetën të ndë pas 5 vitash? Ku e shë? Sa të rritu? Kjo është një pyetje që e bëjnë të gjitha në intervista dhe erdi momenti që ta bëja ashtu si të duhet. Oh, që në dhe. Atere, shpresoj dhe do doja shumë që të kisha një karrierë gëgjat mirë. Të janë ato hapat e para dhe mendoj që i kam mirë dhe tani. Po doja të kisha një 2-3 hite, pse jo, pse mos t'i kem, mendoj se i meritoj. Kam qef dhe të bëj një biznes të një. Më shumë shpejt, për moshën që kam, po pas 5 vitesh, pse jo. Për shumë, po që Po, unë kam qef shumë të mbaj vete. Make-up e qëtu? Kam ditë qka qef në make-up e po. Ose dhe me robot. Qka të tjë? Cili është bashkëpunimi ju të Jondrave? Jondrave? Më fal një shqiptar, më fal një artist shqiptar dhe një të huaj. Kjo është diçka që ndoshta shumë njerëz kanë ëndra për bashkëpunimin, por nuk kam diçka të tillë. Domethënë, unë ecim me këtë parim që çfarë të ketë Zoti edhe ardhmja. Po. Nuk dua që do Zoti për mësyrë që dua se s'bën ose kam qef me këtë me atë. Çfarë të më sjellë? Nuk e di. Nuk e di. Nështë ta mund të kemë shumë gjëra, si tjetë asë një herë, si kemi të shkruajtur.
të ka ndodhur ndonjëherë që ndonjë artist të të ofrojë një bashkëpunim dhe ti ta refuzosh? Deri tani jo. Nuk kam pas refuzime, mund të kemi pasur që ndoshta mund të bëjmë një këngë, por thjesht ka ngelur deri aty. E keni shtyrë? Po, e kemi shtyrë. Por jo se e kam refuzuar, jo. A ka ndonjë artist që ti, që kur e dëgjon emrin, e di që do ta refuzoje për bashkëpunim? Ndoshta Hanson? Vjen pyetja ime, pse? Pse? Po nuk më pëlqen, ndoshta nuk kemi... Së pëlqen më? Nuk të pëlqen stili, nuk të pëlqen personi? Jo, nuk e njohë personalisht, nuk më pëlqen stili. Në tani, nuk më rjetë mua pa e ditur këtë që, mua dhe publikut, sa unë e di që gjitha ta që pëshojnë të intervjist, po e mendojnë, këndë një arsye specifike tjetër pëse nuk të pëlqen, pra mos ka lidhje fakti që ajo ka shën dikur, në t'i ardhë, dhe tani nuk është më, edhe do të mbash mirë, këto. Jo, jo, farë, unë... Ata i kam mi, që kam njërzit e mi, edhe mund ndohem që ti kemë relatet e mjëra me të gjithë artistët, sepse nuk e një personalisht, kjo është të gjitha, dhe ndoshta në një të ardhme dhe mund të kemë të një bashkëmi, nuk i njëtë, për për momentin të mjo, me që dhe ti më bërë të pyrë. Okej, sfida ime fundit për ty. Pa. Përballje më e mirë, unë e shoj, e gjykoj. Në Instagram i është shumë e bukur, përballje edhe më e bukur, megjithatë zakonisht vajzat të cilat mbajnë kështu se super hyjnë në Instagram kanë komplekse me veten. Dhe e kanë tip tabuje që të dalin të palyera në ekran. Unë kam një sfidë për ty, unë të ftoj, nuk e di nëse ti do pranosh që të pastrosh tualetin përpara kamerës dhe i gjithë publiku shqiptar ta bëj çik tragjike. Dhe i gjithë diaspora dhe të gjithë miliona shqiptarë që ekzistojnë në glob do të shohin pa tualet. Si më ndonë të bëju? Po, duke më një orë tani. Unë them, po, s'te ke guxim. Ti si thua? Unë kam shumë guxim që do ta bëj. Gati. Ka ishen kjo të ndëruar mish gjithë shka e përgatitur për mbrëmjën e sotme, kemi ishen së bashku me Casey në një shëshëri me të vërtet shumë të mirë edhe shumë të bukur dhe mbi të gjitha pozitive. Faleminderit ju që na keni ndjekur, për gjithë ju që dëshironi të ndishtë një retransmetimin do tjetë të shtunën në 12:30, nërko mund të ndishtë një pse jo edhe në YouTube, edhe në Facebook të këra dhe televizion një ora dhe ora news dhe jo vetëm. Duhet falenderoj për ashtu edhe për veshjen time atelier Rudina Mamutaj, ajo Rudim e dash shumë ato duar të arta që kujdeset me detaje dhe sidomos mua që jam tërsisht e pak nashur nga natyra, ja del që të më nxjerrin nga dyqani me buzë sheshje. Shihemi sërish të premte në ardhshme. Ju puth fort. Kisi me dini. Të kemi. Po si të kam, si të kam. Shumë një intervista e parë për këtë vit. Për këtë vit të unë gjitha? Të të. Dhe pas shumë kohë, sepse kam shumë ka dalë. Ok, për të pak a ka fiku të një vene? Me duke të pakur e më po. Veja pak duha në plaqet. Kuteve? Dëgjohet një këshu... E, është një pak. është atje, është kondicioner atje, dëgjohet. Shumë pak dëgjohet. O, altin. O, apo e fik? Brenda? Nga ana jotë më duke. O, apo e fik? O, kondicionerin që unë gjoka këto. Ok, rrëshë, të njërë. Kemi një komunikim të edhe rrëshë. Po, ok, tu. Ok. E dyta ke vot. 3, 2, 1. Në mbrëma të ndëruar mish, mirë se keni ardhur këtë të premte në emisionin që ju shoqëron çdo fundjavë në 22:30 në ekranin e madh të radio televizionit Ora në Glamour Zone. Është ky emision që xhirohet në limuzinën. Kjo ishte pa. Kjo ishte shumë. E seriozisht? Po mendoj për karmën time, po s'më mend kënd do keq. Ka babën. Jo, jo, artist. E di, më lart. Ja,
Jam të njëjtë. O, që më një. E ngulli jashtë. Se bërë zhoja shumë bardër. Do një sikur për të regot e thea, po që më dhami mandër? Ka në shumë ke mandër? Po jo në përcis në të marrës, të më po thea, në shumë poshtër. Sot po ndihem shumë rahat. Më të bëhem po. Thank you.